Në një atmosferë spektakolare, mes rivalitetit historik dhe nervave, Partizani kanë poshtur Tiranën në derbi, duke veshur kryeqytetin në ngjyrën e kuqe. Skuadra Orgeshej triumfoi në shifrat 1-2 duke konsoliduar vendin e tretë e duke përkeqësuar situatën tek Tirana që aktualisht e sheh veten jashtë Final Four. Neir Albanian me mbi 12.000 të pranishëm të kuq morën 3 pikë me shumë vlerë, ndërsa mbeten edhe 3 javë në dispozicion. Ndeshja ishte e balancuar deri në minutën e 16, aty ku Maget realizoi një gol të bukur pas një predhe nga jashtë zone me topin që u devijua dhe nga Hoxhallari për të shkuar në rjet. Reagimi do të vinte më tej nga Tirana që riktheu ekuilibrat me Abazajn pas një gjuajtje të saktë me kokë. Fraksioni i parë u mbyll në bara spesh, por tensioni ishte i madh gjatë gjithë kohës, me gjyqtarin Eldorian Hamiti që nuk i kurseu kartonët e verdhë madje as ata të kuq. Në minutën e 88, Tirana mbeti me një lojtar më pak në fush, pasi Onuzi u ndëshkua me të kuq, ndërsa në fund u akorduan 8 minuta shtesë. Maget ishte në ditën e tij me fat, ku ishte padyshim heroi të kuqve, pasi në minutën e 93 realizoi dhe golin e fitores, duke ngritur peshë tifozërinë e kuqe, pas një gjuajtje sërish në hyrje të zonës, me topin që u ndal në rrjetën e kozit. Në vijimi kuq dhe përhadrojnë, por që nuk shërbeu për asgjë, pasi Partizani fiton derbin e tretë sezonal duke i marrë 10 pikë Tiranës në 4 ndeshje, me Bardhe Blut që nuk fitojnë që prej tetorit të vitit 2022.